Upay, Upay sponsor në Oxygen, kartela famshme Upay. Kjo është e jamja në xhep. Kush don shkoni merrni secili në Union Net, Western Union, Upay. Asociacionet. Nisi acuf. Hajde. ABCD. D1. Përshtypje. Gjithmonë do i me mëndu përshtypje, përshtypjet, i përshtypjeve, përshtyp shpërisht, pëse kena qef pi bo pak ma të shtirë. Nuk kom përgjigje. E donë, shoqja e donë. D4, shoqja e donë. Lidhja, ose lidhje. Takjem. Përshtypjet nga takimi lidhjet, përshtypjet. Nice, ideja bukre, jo shoqja donë në këtë rast. Cof? A mui me përfundimtore? Gjithmon dush mi qelë një. Përfundimtore? A do dush mi hap një. Okej. B3? B3. Ta shpëdo mu përgjesh për kolonën D, apo? Jo, B3. B3 shi ta shapët, B3. Gjurma, ti pëdo mu përgjesh për kolonën D. A tha që ashtu? Përfundimtore në krejta? Po thëm. Krejt, hajt? Martesa. A, Martesa, Glen Gjur, më në të qedora. Më në më ha. Asë që kumë prit që kemi aqëllu edhe që ashtu mdull. Ja, i shalva. Sho që ja donë? Thoshtë përdo më nabo dhe që kjo vaki, lahu, leve, lo. Dhe që shumë kone në shpinë gjumë e kumë picku vetën, a jam ndër. D3. D3. Gjepe, po. Gjepe. Hajde. Tashi, i gjepit në gjep. Gjepi, lirë. Se pa po mi shkru, e denit be. Telefon. Telefoni, lidhja telefonit, telefoni në gjep, për shtypjet. Talen telefoni varet ku shtirë. Ajo në dëgjin edhe zilja vën ma keq ku të thirë qaj. Dishis ki, hej, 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 zilja, ki po? Kitaut. Janë dësë zilja si me lullë, me parfume, me krejtë. Bravo e donë për përgjigjen, po jo në rastin tonë. Nice, telefoni bukër. Cuf. C4. C4. Borë. He? Borë. Shoqja donë me ndoti rrugës. Gjatë kohës për me ndoj rrugës. Okej, që ta pëquj rrugë. Me ndoj, am nive nuk thash me ndoj. Me ndo. Cëllë? Nuk kom përgjigje. Hajde donë. C2. C2 për thot e dona. C2, po. Ljum. Ljum. Ndash me ë, ndash pa ë. Që të dyja të kanë kuptimin e vetë, për du me të një mu për përfundim të arën. Ndash me ë, ndash pa ë. Që të alugaritni? A kimi e që sa libri në kam shpe, bide për drejtë shkre. Sa interneti, sa. Fjallore? Raha, fjallore. Jo. Cuf. Gjepi, lirë. E hapim një, gjithmonë. Okej, D2-shën? D2. Shtypje. Ta shtypje, për shtypje, shtypje. Gjepi? Shtypje. Gjepi. Ose shtypja. Lidhja. Që ke për shtypja, për mahu? Për shtypje. Shtypje. Lidhja. Shtypi, shtypje, shtypja. Tensione. Jo. Sho që e donë? E hapim një? C3. Lumë, zemër, borë. Qëta, kam i gjithë për që ja donë, besaj? Qëta janë i fjellë trijave që të ne? Që gjithmonë merë kuptim. Qëfar zemre?
Guri mas. Ha? Guri. Lëm guri, zemër guri, jo. Bor guri. E kuqe. Kuqe? Lëm kuqe, zemër kuqe, bor kuqe. Se bora e kuqe. Jo. T'japim cufi, t'jallin mas në e këthejem. Cuf. Shpirt. Hape një loqk. A fa shpirt të më do? Si më mësu, më bu më më thënë ne, ne okay, fërë shpirt, konë të përshojë, shohë bërë shto. A shte mësu? Cënishën. Cëni. Fat, a. Shpirt. A ndo? Shpirt. Zgjidhja në nëncër shpirt. Jo, loqk. A ndo që është, se për shamoll fat i mirë, jo mi mirë, zanë në rrë. A mund të të ullit me ato që është fat i mirë? Lëm i mirë, zamër e mirë, borë e mirë, apo ju? Borë e shpis mirë, borë familjerom. E hapim një, se s'ki hapë halë. Hapë halë, bënje. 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 Cuf, me në, ua bënishi, që pa thotë, pushka. Pushka, gjurma. Edhe gjurma. Topi. E, a... Më marrë shta, më marrë shtja i gore, a o përgjigje? Jo, te kjo, ka që... Po të të kuptova të beja, tha. E donë, së mujtë e mi gjithë, fat, lumë, zemër, bora. Po që shë lidha, onë, jam të... Po mire ki lidhë, po dishka qeter du të më të ranë, mamë. Më në shpirë të ti. E këmë ditë pra unë e që e këmë në fakën ditë. Po, dështë ta që kjo, zgjidhja në nëcështë, e bordë. Heee! Fat, bordë. Po deve që në thashe mirë, da që me thamë e bardhë. Balë, dhe dhe i natë. Okej, bardhë, a ki përfundim të ora përgjigje? Hajde të suf. Jo, farmë. Problem. Donë, hapim një? B2. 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 Presidenti, pushka, gjurma. I pushkës, i repolit. Hajde, shka. Cuf. I pushkës. Lumi, po nuk lidhet me të tjera. A të hapë cufin, ja? Okej. Hajde, cuf, kërkur së pëtë i në salla? B4. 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 Quka. Quka. Banë gjurëmes, qepi barim shenja. Edone, hapim një? A3. A3, thot Edona. Kafe. Kafe, kafe. Lokal. Se di, kafe, gotë. Jo, su. E hapim një. Ani. Ani. Shërbim. Kam. Mendo, ndërko. Su. Hajde. Mundet. Pa e nëjapë cufi iz. Vazhdojmë. E donë? A2. A2. Shpejtësi. Shërbim, shpejtësi, kafe. Mësë mundet me qenë kamarjeri se shërben. Po. Shkon shpejtësi, qëtë ka, vjen kafe. Shumë mirë, po jo në rastin tonë. Jo. A4 për cufi. A4, po. Adres. Zërsh ma? Shërbim, shpejci, kafe. Tjeksta? Shka lidhe, ju një mojmë, kërësora me lujtë. Fol! Post, posta? Jo! Hajde! Hajde! Si deliver në... Jo! Ose... Hajde! Shërbim, shpejci, kafe. A është dishka që pëmënaj që lidhe të dhe me shërbim? Po, shërbim është, du më thonë... Ta shet, ta shesin, ta në përshpija, ta bine, ta shesin, që të sa shërbim. Ti thu, sa mirë, qëfar shpecije. Postjer. Postjer, jo, thu, sa shpet për punojke. Jo. Makin, diska, spodi, pajisje, jo, thu, sa shpet, u knasha. Frigorifer, shpecija, jo. Gjëtë ditë në të rrinë Facebook.
Internet? Internet, po. Po, adresa se internetin kafe, internet e shpejtësi, internet e adresë. Kolona bë. President. Është presidenti Bujar? Ishtë presidenti e Shqipnisë, Bujar? Bukoshi. Bujar? Bujar. Bujar Bukoshi, jo, Bujar Bukoshi ka punu në Kosovë. Po. Bujar ni? Mejdani, aqysh me... Nishani, Nishani, aqysh Recep Mejdani. Edhe... Fal, Nishani. Dea, a keni gjithë Den? Jo, vetëm një minut, për shtypje, shtypje, gjepi. Libri për shtypjeve, shtypja librit. Okay. Libri lidhja dhe libri gjepi. Për fundimtarë na keni gjithë, të një kosh. Internetin, Nishani, me ndoni ju të libri. Edona dhe Cufi, kujtes. Shkonja libre. A mundet me qenë emri internetit, që emri libret, emri bardë, ose për shembull shkronja. Shkronja bardë, shkronja libret. E internetit, nishani ku? Kabla, mundet me qenë. Jo. Kabla, jo, së s'ka s'livet, jo, kje, kje, kje. E internetit. Që do një vënd bardë, e zes, po ma mirë për bardh, pa bukër, bardh. Kontrata, jo, kontrata, jo. Jo. Kontrata internetit. Që mjë është të edhe një? Fleta, jo gjethja, fleta. Zari që është edhe i kolon, fleta. Në dhëtë me qenë kopërtina, kopërtina e librit, kopërtina e bardh. Jo. Qëre, me se bë vetën me dalën të parë, me se bënë skandale, me dalën në të, e para internet... Kopertina tha. Qa është kopertina? Letër. Shtjellë si librit. Po. Qa jo, e para. Shka qa jo? Ose kuqe. Minjohje. Ilbej e ka marak që jasit kuqe. Se halo, pidim. Shtash fort, më ka një. Lëmë shabona. Tash, une me qëra. Hajde. Web. Web. Web i internetit, web i bardh, jo. O, kusdo mi rënë, manë, bre. A mundet me qenë, për shamu, nishani, mas i pëthu për nishani, nishani mundet me qenë faqe. Për shamu, faqe e bardh, libri i bardh, internet i bardh. Asociacioni dytë janë njësë shoqe a donë. Okej. Faqe bardh, faqe interneti, faqe libri. Dhe, që ke qetra? Faqe, nishanin e faqe. Asociacioni i dytë fillon Edona. Edon? Anje. Anje. Policia, policis, polic... Uniforma. Uniforma. Bravo, jo në këtë rast. Pra kjo është logika lojës në asociacione. Policia, uniforma, qizme, të revolla. Drita, policis. E hapim, bravo. A4. A4. Zinxhiri dhe policia. I policis. Zinxhiri dhe policia. Sa mirë e qeli? Policia dhe zinxhiri, perfekt. Duhet për të dimu shumë që kjo. Prangat. Bravo, jo. Po bravo. Vazhdoj. Ska faj. Zinxhiri, prangat, kanë që ilbejo konë 6-7 vjetë burë për plegja tu. A-dë. A-dë. I ushtris. A më dhëtë me qenë vetura policis, vetura ushtris, vetura që i ka së njërë? Mjau! Jo! A3. A3. Mjau! Era. Era. Nuk kam për momentin përgjigje? Kuuu. Hajde e donë. B2. B2. Shabën e del B2-shi? Natë. Natë. Nata, dita. Erësirë. 47 vjeqe del fol pali dhe në televizion nata dita. Nata dita. A mundet me qenë rasisht Ersira, vetëm po e provoj kështë pasi që e hapa një. Bravo, jo. Kërës do më thonë në asociacion, mi gjetë, kërësoj me jopë përgjigje, logik shpret bukra. Bravo, donë, jo. Cuf. B4. B4. Baba. Baba. Natë. Baba s'ka i spatë.
Vazhdoj me donën. Betre. Betre. Roba. Boba, no. Çfarë roba? Roba, ushtria. Mundet me qenë dimre, për shembull baba dimre, roba dimret, nata. Se pa fol pa lidhe me donë. Dimri. Dimri, pa, bravo! Mëndirë. A do mi provu për fundim të anë e donë mungësh? Sup, kërgjo. Cene po shku. Ja, ja. Më thonë për fundim të anë, dimër katil, për shkamo. Jo. Sup, ce e ndepi hapi, ma ku përdo? C3. C3. Shuj, C3. Shkëmbor. Shkëmbor. Shka kështë e thonë? Hapta, okej. Që që e thonë? Cënja. Cënja e thonë, apo thotë? Aromë. Shkëmbor. Erë. Po, bukër, për më përqenë shumë se erë aromë okej dhe erë shkëmbore në përshkambi mërdhijesh atje, po jo në rastin tonë. Cuf. C4. C4. Shërup. E letë. Unë përbësoj që e letë ashtë me shërup. Ilaqë. Jo, që që a donë? Denje. Denje. Kulturë. Në C, që a kishë e thonë? Në C. Shërup. Ha që kjo shkëmbor, së është e përshabë në Shqipërit jugut, ka si shkëmbor. Që i kuq, në vanë shkëmborit, i kuq, arom, i kuq, shë kështë e thonë? Arom e bardh, shkëmbor i bardh. Jo, në vanë shkëmbor, vëno fjallën i kuq. Lule... Ajde, qka, qfare? Hajde. Arome lullës. Po, po, cilës lullë? Cilat bjen mas letin, mam? Lulldillë. Jo, lulldillë. Shërup lulldillëve s'kepi, do voj lulldillëve. Më falë. Se di ashtë lullë... Jo, mërë. Për ditë e për natë përmendim që atë samë. Edhe bom kështë pja falim në e qikës në herë kështë. Trëndafil? Hadet dhe mo. Trëndafili. Okej. Okej. A do mi përbu përfundimtare në atë vim të cufi? Jo, vazhdo. Cuf. Nde. Nde 4. Nde 4. Kultur dhe oksidenti. Oksidenti. Time, trëndafili. Shka kështë e thonë? Kultur dhe oksidenti. A gjetet? Që shqipjoni, mëj me fjallë në oksident? Te dona shkoj? E don? Bët, D3 ose 3? D3. Alla franga. Ti që kjo e para, për shambull, e përmenda rota nuk e, bo? Rota, jo, vetura s'ke. Ku e para? Te... A, okej, të policia, i policis, i ushtris, kjeri policis, kjeri... I sharit, era, zingjiri... Mos mundet me qenë, jo. Qene?
Se përshamë qeni policis, qeni ushtris, era qen, edhe qeni shari, zingjiri qenit, po. U da. Në qen? Po, okay. Kemi marrë qen, këngëtar. Qeni dimri. Po më thashtë e sa? Te bim! Okay. Qeni dimri trandafili, den, a do mi gjetë den? Jo, në kompozitë. Deti për sufin, që ka të kamet? Te këshire. Hajde, qfarë lezeti, deti ju, qfarë lezeti në det. Pipromje. Trëndafili, qani, dimri. Deja, shka për del, në det, pipromje. Sa bukur. Perëndimje. Yes. A, këti gjithë përfundimtarën tash? Kemi. A mundet... Qeni, dimri, dimër. Ose qani, dimër, trëndafili, qen... perëndim. A mundet me qenë për shambull... Shka? Era... Era... Era të ndafili, era dhima... E kemi erën këtu... Okej... A keni gjithë? Na shta... Shunja parë është i dishka... Aha... Hajde me ndoni, lenin e t'luj... I... I dishka... Shka? I? Dimër të rëndafil, qanë edhe përëndim. I djelët jo. Jo! A ka gjithë dikush? Para i lbjojta? Shumë jam kërështarë me di. I? I prerë? Jo! Cuf? I? Qfa të rëndafili? I kaputur? Jo, tjetër. I koq? Jo, tjetër. Hadë të sufë. Trëndafil. I gjatë, përëndim i gjatë. Jo. I mëri gjatë. I bordë. Jo. Portokal. Përëndimi. Jo. Trëndafil i dimri. Dishka që i lidhë kajtë. Hajde e donë. Dishka që i lidhë kajtë. Jo. Fish me qanis për dishka vajtë. Po mirë, që për qesim dishka qeterë. Hajt një më, Ilber. Ilba Kovoj. Pyyyy. Së mundët me lidha shtu. Shëkajem një në buru i dhijs. Se ka qasi dhij, qasi, këto është qikë, buru i veti bje qasi bukur. A do është... A do është... Derri një mënë shumë. Derri. Qfar derri? Egr. Egr. Trëndafili egr. Trëndafili egr. Egr. Dimri egr. Qen egr dhe... Wild West. Dita e në... Amerikë në dikush pa ti me përëndimin më ato. Okej, pa të këshim sa kanë fitu edhe... I falendrojmë shoqen e donë edhe cufin. Nancy e jona. Lese. Pytjet e pështira, po kur si din Ajatullah Ylberi, bësu që ditë ku se diti. Ylberi në kena i lider shpirtror. Sa por e kanë fitua, bënë mi di shoqen e donë? Shoqen e donë është cufi, shoqen e cuf, që në novaj? Që të dhe tja, për dole rezultatet, po a? Që në novaj, këdhe që në novaj të valbonë? Hajtë në zërba që të umër me 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 300? 60. Jo, bre, 380. A, 80. Që edhe 2 euro ju falim, na, 400. Edhe 50 euro për vera o ruqa të kini bakshisht, të kini kloqë, të të 450, 50 për me, 500 euro i kini fitu. Falë njërë. Që që kjo durë? Që që kjo durë? Sufi, aktivist, pësarroni fushatën e babadimrave, rëz babadimit të përbashkuar, dhe shoqja e donë, pashtu, hani gota, me spini molla. Edhe portalin tha anti-fake news, kjo me shumë t'im përqej. Ha, ha, tosa, ha. Që ku së ndëruar, ane ata mbyllë e dona, ndora për mbyllë e misionin, që ku ki kamerën atje, loq? Të dashur shikues, ka që kishtë dhe për këtë javë, ne shihemi javën tjetër, ju vazhdojnë të qëndroni me ekranin tonë. Teoman! Teoman!